në momente tragjike, kur dukej se historinë ishin të destinuar ta shkruanin me zjarr e hekur armiqtë e fuqishëm të Shqipërisë dhe të mbar njerëzimin, dhe kur kundërvënia ndaj tyre I ngjante një marrëzie vetvrasëse. Por historinë shkruan fakt, mira vajza dhe djem shqiptar që kishin me vete vetëm një armë përballë armiqve të ardhur në tokën tonë me armatimin më modern që bota ishte njohur deri atëherë. Kishin të drejtën. Të drejtën që I bëri të hynë detit në këmbë dhe të ecin në drejtimin e duhur pa e humbur rrugën për gjakut, plagëve, dhimbjeve dhe për qeshjeve, po ashtu. Pa dallim feje, krahinë e ideje, ishin pesë fjalë që bashkuan në një Shqipërinë e vogël dhe bën që sot e gjithë ditën dhe për të gjitha gjeneratat që do të vinë, populli I Shqipërisë të gjendet mes çlirimtarëve të botës ku jetojmë. Rikthehemi në këtë altar të lirisë kombëtare për të përkujtuar se çfarë çmimi të lartë ka liria, për të nderuar dhe për të përkulur me nderim para atyre që zgjodhen flijimin në emër të idearit të lartë lirisë. Edhe ne sot kemi një zgjedhje. Kemi zgjedhjen të forcojmë dhe të thellojmë lirinë, lirinë e qytetarit, lirinë për të punuar, lirinë për të prodhuar mirëqenie, lirinë për të shprehur, lirinë për të votuar e për të zgjedhur me votë, si dhe për të larguar me votë qeveritë ose uljen e kokës, zhbërjen e lirisë individuale, që është fillimi I zhbërjes së lirisë shoqërore dhe bjerrja e lirisë kombëtare për cilën kanë dhënë jetën kaq mira shqiptar në dekada dhe shekuj. Jam I bindur se 5 maj është frymëzim për çdo shqiptar që të bëjë zgjedhjen e duhur, të zgjedh për lirinë e tij apo të saj, për lirinë e familjes së tij apo të saj, për lirinë si gjenerues prodhimi, mirëqenie, gjenerues të paqes sociale, duke nderuar në këtë mënyrë sakrificën e dëshmorëve të dheut, sakrificën e dëshmorëve të kombit dhe duke bërë të mundur përparimin e vendit tonë e të shoqërisë tonë në rrugën e mirëqenies dhe të integrimit evropian.